krimi organizuar shqiptar. Ne kemi diskutuar bashkë më përpara në këtë emision, pra për gjatë dy dekadave të fundit, her pas here. Unë kam pritur që ata të kenë një rritje të tillë, por nuk jam i surprizuar nga, pra i surprizuar për keqë, në përmirë, nga aftësia që kanë dëshmuar ata për të tejkaluar etapa që vendet të tjera u janë dashur dhe i shekull. Ata e bën për dy dekada. Ata kanë tejkaluar etapa që sot, domethënë, unë e kam menduar kurrë që mund të shkoja në... Më fal, Artan, se ti e di çfarë të kanë tejkaluar ata. Ndërsa unë në logjikën time, të njeriu që nuk e njeh, po e pranoj, është një fuqi me 3 milion euro aty, ca kështu të vjedhura, sepse i vjedhin këto gjërat, bizhuterit, ca do smeraldë dhe diamant jenë, të futura në qese, ca orat mira, kush është niveli, që kanë bërë këta, që perandorie, që kanë ngritur këta njerës, ku pse këta ja pas kanë dalë të bëjnë qudira në 2-20 vjetë? Unë se kam e në kur për shumë që do të më duaj të shkoja në Guayaquil, të mërëshë me shqiptarët janë vrarë atje, dhe të më prisin atje, dhe të takoja atje, njerës që për kisha 20 vjetë që ka të gjuar vetëm si pseudonime, si nofkë. Ishin aty. Dhe jo vetëm ishin aty, shumë të dukshëm, të dukshëm, ishin me statusin e biznesmenit, ishin njerëz që çonin, ishin tregtar shumice, pra njerëz që çojnë para. Ekuadori nuk prodhon kokainë, është thjesht vend tranziti. Pra ata ishin aty të dukshëm, të pozicionuar mirë, me biznese të ndërtuara atje, me infrastrukturë të plot të ndërtuara atje. Pra që kjo tregon që ata ishin vendosur shumë para nga ç'mendonim ne. Nuk jam menduar që të shkoja te qyteti i Escobarit në Medellin dhe të gjeja po shqiptarët prezent aty dhe të dukshëm. Nuk jam menduar që të shkoja në Panama apo në Bogota dhe të gjeja po të njëjtin gjë. Pra ne ishim aty dhe kemi sot dëshmorët po i quajnë thojza, të vrarë në qytetet e Amerikës Latine. Shqipëria është një vend shumë i vogël për të qenë kaq i zëshëm në këtë planet që po shkon te 8 miliardë. Pra ne jemi pikë ujë në oqeanin e madh. Po si ishim kaq të dukshëm atje? Pra, geografikisht, si etni, si kultur, ne ishim të panjohur për vendet e Amerikës Latine. Shefi antidrogës që e kohën atje, këta njifte ne. Nuk e kështë i denë që a ishim ne. Shqipëria për ata ishim vend egzotik. No? I pa dukshëm. S'kishim t'i gjuna i herë. Pra, duhet t'i sjaroj që këj vendi ishë afer me Italinë, Italinë e tinin dhe Greqinë, se njofi nga lërësia, nga isoja. Pra, duhet t'i shpegoj që ne jemi këtu. E para, e dyta, ata i njithin shqiptarët vetëm në bazët të dhenave që i kështë quar DEA, pra shërbimi antidrogi shtetë bashkuarët Amerikës, dhe antimafia italiane. Këto janë dy strukturat më të forta në botë të luftës kundër krimit organizuar. Pra, ata na njithin ne sa kanë quar DEA dhe antimafia. Pjesën tjetër, a ende nuk e njithin. Pra, unë pashkë edhe konstatova atje në takimet me zyrtarët, në takimet me zyrtarët, pra me prokuror, me zyrtarë policisë, me zyrtarë të portit, të porteve, drejtorisht në porteve kemi takuar atje, që është porti, e ishë porti kryesor i nisjes kokainës për të gjithë botën sot. Pra nisje dhe për Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe për Australi, dhe për Azi, dhe për Europë, dhe për Afrikë. Ajo është, sot, është, si të mund, porta kryesore e daljes nga kontinenti i Amerikës Jugut të kokainës. Ata nuk na njifnin. Ndërkohë në Shqipëri kështë të gjuar biznesmenët tanë, institucionet tona, që thoshe që shiko, këto kontenjerë që vinë nga Amerikët Latine, ati janë të kontroluarat, të plumbosurat, vajta e pashë atje, saksisht, më thangë, atë duhet një elefant? Qa duhet? Elefant. Qa është elefant? Si vëllim, pra, se ne diskutonim si si ka kokainë. Jo, i thato, duhet një elefant, po, unë mund të fusë një elefant, kontenjerë, tha, ke ku e merë. Pra problemi është ku do të zbarkosht në Europë, se këtu të ne, po të elefant nisim. Pra siguria atje, ishin 4 porte, dhe vetëm një port që ishin marrë koncesion holandezët, përshkak se ata Rotterdami është bërë një port shumë i rëndësishëm hyrje i kokainës, ishin detyruar të merrin në aeroportin e qytetit me koncesion dhe të merrin një port. Dhe për çdo ngarkesë të shkotën në Rotterdam, ata të detyronin të shkoje tek porti i tyre, tek alatat e tyre. Pjesën tjetër pastaj ishte kjo që ndodh në gjithë planetin. Dhe kur ti shkon atje dhe të shikon dhe të gjen. Me mëndja dy çuna që ishin kapur për 2 kile heroin të kuqe, i thonë ata, te fantomini para 10 vjetësh. Një tjetër kishte gjithon kombinat para 15 vjetësh për gjëra të vogla. Do kur të vjen atje të presin me eskort,
Dhe ti e shikon se ku janë ata dhe çfarë bën. Atëre tu bën një pyetje vetes dhe më e mëna debatin që na bën me Saviano. Atëre, pra, shikoj se këta këtu nuk janë turistë. Ata nuk ishin as shqiptar atje. Se më e mëna atë vit u deklarua se ka shqiptar kanë hyrë në Ekuador. Në fakt ata ishin europianë, se ishin gjithë me pasaportat vendeve të Bashkimit Evropian. Pra nuk ishin aty shqiptarë regjistruar, kisha unë që kisha hyrë me pasaportë shqiptare. Ata nuk. Ma dim që lloj tërë se ishte shqiptari i parë që hyra në momentin që Ekuadori bllokoi lëvizjen e lirë për shqiptarët. Dhe nuk e dinte as ministria në jashtë. Dhe më kanë vënë në raport një. Se nuk ishte lajmëruar ky fakt. Ishte lajmëruar, unë që lloj ishte i parë. Se bllokoi apo sepse ata sepse ata mendonin që shqiptarët janë bërë problematik, por në fakt shqiptarët që ishin aty dhe ata që janë kapur atje, po marrën më të famshëm që ishte Gramozë Xhepin. Kishin pasaportë greke, janë dashur 2 muaj ta gjejnë që personi që ata kishin kapur ishte njëri që kërkohej nga Interpoli. I arrotisën nga 6 burgje të Bashkimit Evropian, njëri që çfarë kishte mbi të, do të thënë, po pasaporta aty ishte greke. Ishte greke. Pra, shqiptarët atje, shqiptarët flas gjithmonë këta që merren se aty kishte edhe shqiptar të tjerë që vetëm provojnë shansin siç vend. Pak a shumë ne ngjajmë me vikingët. Ne jemi eksplorator. Ne duam të vëm, të shohim kur dëgjojmë që atje ka para, jemi të paparë. Sepse pse jemi pa parë? Sepse shqiptarët kanë një element, nuk vlerësojnë jetën. Në të gjithë kontaktet që pat aty, gjëja kryesore që thuaj ishte që shqiptarët janë shumë të ekspozuar, marrin risk shumë të madh dhe prandaj kanë sukses, sepse nuk vlerësojnë jetën. Të tjerët para jetës nuk vën. Tolerojnë. Po të marr vetëm një rast me konsullin e Malizi, që ishte aty. Ishte trajneri famshëm futbolli që qenë i kombëtarës së Ekuadorit, kishte shkuar që në vitin 88 e kishte ngelur atje. Dhe gjëja që më tha ai është shumë interesante. Ai tha serbët dhe ballkanosit e tjerë, kroatët, bosnjakët. Janë 50 herë, 100 herë më shumë se shqiptarët prezent. Janë shumë përpara se të vinim ne. Mamën Jugosllavia ka qenë lideri i botës tretë. Dhe Tito e shfrytëzoi këtë mundësi dhe ajo lidhje që asaj kohe ka ngelur dhe domethënë ata e njohin mirë ishin Jugosllavinë. Dhe kush dallimi? Tha, pse nuk, se i thoshëm pse nuk flitet kaq shumë për serbët? Ne njohim kartelet serbe, grupet serbe, mafia serbe, shumë organizuar, është një mafi që vëra kryeministin dhe dera kryeministrisë. Ata kanë, është një vend që ka bërë luftë një dekadë të tërë dhe kanë një infrastrukturë të tërë kriminale, të armatosur mirë, të strukturuar mirë dhe më bëri çudi, thashë si është e mundur që flitet kaq shumë për shqiptarët kur janë kaq pak. Dhe jo për serbët, jo për ne. Pra, analisti i antidrogës, i Guayaquilit, i policisë, mi hapim projektori kishë bërë gati të gjitha, fliste për kartel balkanik. Dhe ai nuk e dinte që në Ballkan grekët me shqiptarët apo me maqedonësit nuk shkojnë. Ai nuk e dinte që pjesën tjetër që serbët me kroatët kanë qenë luftë, serbët me bosnjakët muslimanë kanë qenë luftë, shqiptarët me serbët kanë qenë luftë, por ata i fusin një strumbullar të madh dhe quhen karteli ballkanik. Realisht nuk ekziston një karteli ballkanik. Megjithatë vite kanë ajo që thash, ku ishte veçanta dhe çfarë tha konsulli Malazes. Konsulli Malazes tha, më nxori një listë të gjithë sasive të drogës që ishin kapur në vitin 2022 bej fjalë. Kam qenë diku në tetor të 2022. Dhe në të gjitha rastet ku kishin të bëni me shteta sërb dhe malazes, sasit nuk e kalonin 200 kg. Me madhje. Me madhje. Në të gjitha rastet që ishin shqiptarët, sasia me vogël ishte 1.8 ton. Dhe pra ndaj në ishin për të zëshëm. Në qofë se ti shkon me një kamion sot, në qerëm të lushës, dhe thua që duat 20 ton domate, do marrë vesh gjithë me zekjeja. Po në qofë se ti kalon rrugë dhe blete këta i shesin anë të rrugës, blete 2 kile, se merë vesheri. Shqiptarë bënin pikërisht të gjë. Shkonin, parkonin trailerin atje, dhe thoshin na duhen 5 tonë, na duhen 7 tonë. Sepse ne kemi edhe pjesën tjetër nga që kemi hyrë vonë në atë lloj industrie, kemi edhe padurimi për dalë në maj. Të dy e kemi edhe padurimi. Tani, ta bëra gjithë ekspozit për të thënë, këto sasit e mëdha që shqiptarët lëvizin nga atje, janë operacione që më pare ka bërë Ndrangheta. Në shqiptarët ka marrë ekskluzivitetin, pra ne sot jemi direkt në origjinë. Jo më larg se sot Dumani e tha këtë gjë, pra të kreu i Spakut në Kuvan. Në shqiptarët janë të instaluar mirë atje, janë të në Peru, në Brazil, në Bolivi, në Kolumbi,
Pra, ne jemi gjithandej në Amerikën Latine të instaluar mirë dhe kemi raste tona, kemi dëshmorët tanë sot të vrarë atje, kemi sasi tonelata tona të kapur atje, tonelata tona që dëshmojnë për fuqin monetare. Shiko, kartelet kolumbiane janë kartele jashtëzakonisht më dha, pra ato të lëvizin miliarda, por që ai të të besoj 2 ose 3 tonë, ose më kënë të shmëndur ata, kur ta javën. Ai do prova, ai do siguri që këto tonë vërtet do shkojnë të shiten dhe ai do marrë paratë.